Jemi sot këtu para zyrës së noterit dhe njëherit kandidatit për kryeministër nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim, Naser Zyberi, për të shpërfaqur hipokrizin dhe kontradiktat të cilat i karakterizojnë të lartë përmendurit në këtë fushat para zgjedhore. Përderisa Naser Zyberi dhe partia që ai përfaqëson mundohen të paraqesin veten si patriot të pashoq, kemi ardhur këtu tek zyra e punës së Naser Zyberit për të dëshmuar me fakte nga zyra e tij që partia që Naser Zyberi përfaqëson është pikërisht ajo parti e cila nuk ja mundsoi Naser Zyberit të shkruaj emrin e tij në alfabetin shqip. Prandaj, ai detirohet që vulat dhe pllakatën e noterisë t'i shkruaj në alfabetin kirilik. Në anën tjetër, siç duket, patriotizmi i Naser Zyberit është i lidhur vetëm për pozita dhe karike të kryeministrit dhe jo pas çështjeve shqiptare. Sepse po të kishte qenë ndryshe, atëherë Naser Zyberi të paktën do duheshte të ishte angazhuar që emrin e tij në përvula dhe në zyrën e tij ta ketë të shkruar në alfabetin e gjuhës së tij amtare. E me që Naser Zyberi nuk e bën dot këtë, kemi vendosur që ne t'ja shkruajmë emrin në gjuhën shqipe, sepse çdo shqiptar në këtë shtet e meriton. Edhe në rastet kur ata nuk janë të interesuar ta kenë gjuhën shqipe zyrtare, siç është rasti me Naser Zyberin dhe funksionarët e BDI-së. Hajde Naser, bëju një herë Naser e për të tjerat shohim. Faleminderit. E me që Naser Zyberi nuk ka marrur mundin që ta bëj pllakatën e noterisë në gjuhën shqipe, atëherë ne kemi vendosur që sot t'ja bëjmë atij një nder dhe t'ja vendosim një pllakatë me emrin e shkruar në alfabetin e gjuhës shqipe ashtu siç e meriton ai. T'ja vendosim.